Me rastin e fillimit të ndërtimit të autostradës re Kërçovë Strugë, BDI shpreh kënaqësinë dhe krenarinë vet për ndërtimin e këtij projekti monumental. Autostrada Kërçovë Strugë është fryti përpjekjeve disa vjeçare të BDI-s në kuadër të qeverisë së Maqedonisë, me qëllim që investimet infrastrukturore në Maqedoninë Perëndimore të bëhen prioritet. Ky projekt jo vetëm që paraqet një ndër investimet më të rëndësishme infrastrukturore për shqiptarët e Maqedonisë në 20 vitet e fundit, por është edhe një dëshmi se BDI me përkushtim punon në përmirësimin e standardit jetësor të shqiptarëve dhe gjithë qytetarëve të Maqedonisë. Ky projekt jo vetëm që do të rrit komunikimin dhe të lehtësoj biznesin e qytetarëve të Maqedonisë Perëndimore, por gjithashtu paraqet një arteri rëndësishme e cila na bashkon me vëllezërit tanë në Shqipëri dhe Kosovë. Projekti në fjalë paraqet simboli I bashkimit të shqiptarëve dhe urtë që do të kalon ndarjet në mes shqiptarëve. Dëshirojmë që ky projekt realizohet sa më shpejt në të mirë të shqiptarëve dhe gjithë qytetarëve të Maqedonisë dhe rajonit, thonë në BDI.